e konsideru super serioze gjendjen, kur nga logjet e boshnjakve në diso solitera, familjet serbe jën largu. Dhe më thonë, e në momentin ri... Nuk e di. E bravo, te ju e pas na po, te ju. Në momentin kur e kam dëgju intervistën me te, po e vërtet, Naimi e bon intervistë, exakt. E se ty në rruga nollet njëri, këtu e kupo. Po, në vejgut, jo, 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 ljusëm të gjemë ta. Në qanë, e kupo. Në qanë, në qanë, në qanë, se ju është apo dhe në beri, e po vinë që vëftë. Joaj, para shpiz vetë, Rike, Halil, para shpiz vetë, para shpiz vetë. Nuk po kuptohë, ka shpin të malë. Unë pajtohë më nëcështë, kështu që kjo e sa qërimit e përpon, i ikjes, alarmit. Mas pori, mas pori. Jo, po ju nuk hitë dhe patë pove, Fatmir, mu shfolë vesh me krenohin, folë me pejtërën, që jemi të nja gjash bula. Hajde rrim qito, ka po vinë dhe kush pejtë bërë. Hajde rrim të pojtë të rritë konspiracion. Jo, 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 është citat, deklarata e... Unë e këmë një krisma, më falë Fatmir. Aja këmë atje, unë e më këmë ato, hajde dje... U ka njëri, u ka njëri, edhe që s'ke bërë në këtë, po u ka njëri. Nuk e di, unë e fotët e këmë të këtë të këtë. Dezinformota edhe keq kuptimet, i ka thonë, ambasadori Amerikan kanë këju që me boqit me nëzbërë. Po, a i ka përgjësi edhe qigurisë kështu. Komunikate e policistët njerës maskuum, ministri punëve të branshme të saj qeverie sot të thëtë. E shka të është? Po pra, nëse ndodhë që ta... E da ty du të botë reciprocitet e që. A i kjo duk në fatë mërë që me bu më dhe zë lufta me në athirë, shtetit, sta mërë menja që të da luftaj. Jo, Kosovoj të rime, unë e menoj që luftojnë krejtë. Absoluti. 20 pjeqove e dalë krejtë krejtë. Sta mu shtyni, sta mu shtyni. Pa, Allah, e kështë për fletë, dyshu në televizëm do këtë si butë, nuk ja shë orë nuk ti ndohë. O, shka vejzë karjera, o, shka vejzë karjera. Mos të mashtron duke, zotë ishe orë. Ajde, s'nejhun borë dhe të mështë. Mos të mashtron duke, zotë ishe orë. Po dënë pak me ushegarë, që të vinte nase rezistenca në Kosovë, petët e nishtë në kështë që nëllë kërë dhe pëse Jugoslavia ka qenë fuqinja pështë. Kërë së nëllë e gjonë s'ke në bo, kërë njetë s'ke në bo gjo, e kena shtetin, mëndimen e qëti gjo, e dhe zotë të Amerikës. Pa ja bo vizmetin që dhëtë po për Kosovë, s'ku kështë një shqitë. Për dy gjonë në kajtë, kërë të kanë vro vesh në Drenicë. Në luftë Shaban Polluzhës edhe kërë ka heqë. Ditën e dytë pështimit të Ukrajinës Rusia, për herë të parë një tonë. Pse? Për herë të pështimit të Ukrajinës Rusia. Se dujtë a jonë? Jo, kur për e drejtë? E drejtë, vekë për drejtë. Janë 40 milion kurdë që kanë drejtë me bështetë e vetë. Nuk e dija ka drejtë atë, më si me këshu t'i punë të huja, këshu i punë tua. Po të përë. Ku drejta jun, e drejta jun, e qa tha Filipe Gonzalez, a përse mu dhe drejta jun, Milajem, sepse s'kemi shku me sulmunishin, as do njështë. E ata qa kanë thonë, a ka sulmunit të këtuj. Po ata 300 vjetë kanë thonë Kosova a zamra Sërbi. Nga qënë i forma, i forca me dhe lutë, ka kënë qaj që si ka pesu bot a Sërbisko. Asni herë, e ka ditë sakë, se që ka përdo. Lemle.